Përshëndetje të dashur shikues të mediumit Fol Drejt dhe të televizionit RTI. Jemi këtu me epizodin e 33 të podcastit Mohabet me Arditin, ku të ftuar e kemi psikologën Sumeja Ramadani me të cilin do të diskutojmë për faktorët që çojnë në dhunën e familje, llojet e depresionit e temat e tjera të ngjashme. Sumeja, faleminderit që gjete kohë erdhën në studio. E pranoj faleminderimin edhe unë ju falenderoj shumë për ftesën. Po dalë masinat e vera, e keni një shkrim në platformën Authentic për depresionin e verës. So, lun rol moti, do me thonë stina, edhe veçanërisht vera, ku jemi tash në gjendjen emocionale tonën. Po, e kam një shkrim për depresionin sezonal, shkak që ka mitë të shumëta për depresionin e dimrit, edhe po, depresionin e dimrit pa dyshim që është real, nga që natyra vetë është me zymt, me erët, ftoht, acar, edhe vetë pejsaje në ngjyros me ngjyra më të mbyllura, më të erta dhe më depresive. Mirë po, si pas gjitha ulumtimeve, gjitha statistikave, numri i vetvrasjeve rritet shumë gjatë verës, edhe kjo ma ka hyp shumë kureshtjen, ma kanë gjallë një kureshtje shumë të madhe për të më hulumtua dhe me shiku pse është kjo kështo. Edhe kishte disa hulumtime ndryshme, faktor të ndryshme, ku thonë që gjatë gjithë vitit njerëzit të ngushlohen edhe motivohen ma ato që të duroj edhe pak se vjen vera. E në momentin kur vjen vera edhe vjen një boshllëk, edhe njerëzit pastaj nuk dinë se si të menaxhojnë edhe çka të bajnë me atë boshllëkun, për këtë shkak edhe kjo e hap atat gropën, hendekin, humnerën e depresionit, angthit, mendimeve negative, pastaj edhe gjendja socioekonomike ndikon pak, promovimi i shumë në rjetet sociale për pushimet të ndryshme, vendet të ndryshme, shëtitje, e hapat ndjenjen e pamjaftueshmëris, edhe atë që gjithë janë të bëjë diçka me jetën e unë ku jam me jetën time, edhe kjo rrumbullaksohet në emrin e depresionit sezonal veror. Sa më kujtohet ishin disa hulumtime që në pjesën e Ekuadorit, në niveli i depresionit veror është shumë më i lartë se sa në vendet e tjera. Edhe kjo shkencarisht e argumenton. Do më thonë është kjo shpresa e tepër që kemi derisa të vinë vera që kena me bu kemi planet, po. Në momentin që thejtë këtu planet është njënë për shkaktorve. Mm-hmm. Po dhe rjetët sociali, për shembull Instagrami, që është njënë për platforma ku ekspozohet mas shumë të luksi ose mënyra e mire e jetesës. So ndikon do më thonë Instagrami, po dhe llojet e tjera të rjetët sociali, që me e përkecun është të gjendjen emocionale të shikusit, që ati që përkëshyrë qatë story ose qatë fotografi. Unë si studiuse e shkencave sociale, mundë me thonë që Instagrami është një ekol kështu djallëzor, nga që do më thonë prina, është kulmi. Është kulmi, nga që gjitho fenomen shoqëror, gjitho rjetë sociali ka avantajet edhe dezavantajet e veta. Mirë po kur miret edhe shikohet Instagrami si fenomen, me avantajet e dezavantajet e veta, dezavantajet pa dyshim që shumë i kalojnë avantajet. Gjitha jo jeta e fasaduar edhe e jo reale, shumë artificiale, tete artificiale, cila promovohet në Instagram, hapë rrugë të mdhaja për ndjenjen e ullë të vetë besimit, të vetë vlerësimit, të vetë mjaftueshmërisë, edhe ndikon në përmasa shumë të madhe për të hapët ajo angthi, depresioni social, krahasimi me të tjerët, a ne dim që ekzistojnë dallime ndër njerëzore, kushtet e çdo njerëzit, kushtet e brendshme dhe të jashtme janë të ndryshme, e nuk është as pak fair që të bëhen krahasime. A Instagrami po i promovon shumë që të bëhen krahasimet. Për këtë shkak, sidomos të shëndeti mendor i femrave, ku në Instagram është krijuar një shablon, të them, një model se si duhet të duket një femër, çka është bukuria tek një femër, e pastaj gjithçka po mundohet të kamuflohet, të standardizohet sipas një modele, a në fakt bukuria është shumë relative, gjithçka është relative. Instagram po mundohet që këto të vërteta t'i zhduk, si ne e dim që ekziston një liria e shijes, e që shija është e ndryshme, është relative, ama diçka tjetër po është më e rëndësishme dhe po në parandalon neve për me kërku këtë liri. Pra, Instagram është një teme madhe e diskutimit. Efektet e snopit të Instagramit e tjera tjera, që ja kam bo me ullë vetë vlerësimin dhe vetë besimin shumë prej femrave, për shkak që kur dolin
do më thonë live, dikon me një event se diçka, nuk e kanë atë vetëbesimin që kanë kur postojnë foto etjë etjë. Ose të një shkrim tjetër që keni post koncepti bukurisë, e keni përmen makijazhin, si njëna për formave cila ndikon këto. Mundesh me na fol pak më gjatësisht për çfarë? Për fenomenin e makijazhit. Po. Si që e cika dhe pak më par, bukuria është shumë relative dhe bukuria ka qenë tem diskutimi, tem analize, tem mendimi e filozofëve shumë më të lartë, prej të Aristoteli, prej të Platoni, gjithë kanë dhënë mendime për çka është e bukura, nga që është... Ka evolu mendimi për konceptin bukurisë në kohë, kanë ndryshu. Gjithë kanë dhënë mendime, nga që ndjenja e bukurisë është një ndjenjë shumë e bukur edhe bukuria duhet të promovohet, mirë po është shumë relative. Gjithmonë bukuria ka qenë relative deri në vitin 1910, ku për herë të parë dalin në përdorim korsetet tek femrat, edhe prej këtu fillon promovimi i dietave, ku duhet që një femër të humbë peshë, të duket në përmasat të caktuara, edhe pasaj në vitet 30 dhe 40, ku këto standardet të bukurisë fillon të jenë shumë strikte, veshjet të jenë shumë të standardizuara, pasaj në vitet e 70, ku bëhet promovimi i këmbëve të gjata, pasaj trupit atletik, pasaj trupit me gjymtyra më të theksuara, viteve 2000 të njëjtë ashtu, deri në dekatën e Instagramit, ku filloi një model jo shumë i hishëm i bukurisë, një femër e cila u bë njohshme nga disa video pornografike, tjet ikona se si një femër duhet të duket edhe se cila është shabloni për bukurinë. Ndërsa nëse je në atë shablon, je i bukur, nëse nuk je në atë shablon, nuk je i bukur. Edhe gjitha për Kim Kardashian. Edhe gjitha pastaj femrat filluan që të hyjnë në atë koncept. Kim Kardashian ka disa përmasa trupore, bajnë intervenime, bajnë ndërhyrje që të duken ashtu. Kim Kardashian i ndryshon ato, gjitha femrat fillojnë të ndryshohen. Po, pa dyshim që çdo herë do të ketë influencime. Çdo herë dikush do ndikohet nga dikush, edhe kjo është e shëndetshme. Deri në momentin kur persona të cilët do të influencojnë nuk janë modele shumë të gabuara, nga që këto po ndikon në edhe në aspektin e standardeve morale, përzihet pastaj morali edhe bukuria, a janë shumë koncepte shumë të ndryshme njëna për tjetrës, a janë shumë të pavarura njëna prej tjetrës. Kur jemi të makijazhi, makijazhi në psikologji interpretohet me psikologjin e evolucionit. Pra pse vendohet bronzere dhe kuqe në faqe, pse vendohet puder në ftyrë që të duket likura më e shëndechme, më vitale, mollëzat njëjtë ashtu, pasaj sytë pse me zi që të duken më të theksuara dhe të binë më shumë në sy, buzët e kuqe, gjitha këto janë që psikologjia e evolucionit i shprejh edhe i interpreton një nga një individualisht edhe bëjnë sens. Pastaj edhe me erën e parfumit që ekziston një industri shumë e shtrejtë, shumë e madhe, e cila bën milionat, vetëm nga era e parfumit. E gjitha këto janë ndoshta ndjenja të natyrshme, normale, të atrakcionit, shumë edhe primitiv, edhe janë shumë njerëzore, shumë krejt, okej, okay, dhe në momentin prapë tham kur nuk keq përdoren edhe kur qëndrojnë në disa shtiza të shëndechme. Cili është ndikimi ty në nëse ketë investimi ju në është që dukemi bukur kështë. Sidomos të gjinia femërore, pasi që e shumë që është një shumë ma shumë edhe në kosto financiare, po edhe në kohë shpenzojnë kohë ma shumë, që me o dukë bukur. Sidomos në ditëve të sëtme, kur ato po e ekspozojnë para qindra njerëzve në rrjetet sociale ose në mbledhit ndryshme, qoftë dasma e tjere tjere. Nëse ketë investimi unë shkon atë, vjen një kohë dhe plak me apedin, edhe nuk po mujna më me bëllë që ato, që është ndikon që kënë gjendjen emocionale? Ndikon shumë keq, shumë keq. Njëna prej vlerave më të rëndësishme për me pas shëndet mendor të mirë, është vetë respekte. Nëse unë e shoh vetin tam si të denjë për me jetu, si të denjë për me bë gabime, pastaj mi përmirësu ato gabime, si të denjë për me marë pjesë në atë mbledhime të ndryshme, se unë jam e denjë këtu më ardhë me diskutu me ty, unë jam e denjë për me dalë dhe me ecë me partnerin të, unë jam e denjë për më ndalë edhe me diskutu me shoqirin të me, kjo është ajo që neve
duke provu, duke provu, na shton vetë besimin tonë edhe na bën mendje mirë. Sa më shumë që kemi vetë besim edhe vetë afirmim, aq më të shëndetshëm jemi. E këtu tek aspekti që e prejke ti, që mendoj që është një aspekt shumë i rëndësishëm për me diskutu, tek gjinia femërore e kam përshtypjen që pamja e jashtme e ka një kështu lidhje ambivalente paralele me artificialitetin. Tash, qka është e bukura, qka është artificialiteti? A e bukuria tham që është relative, ekzistojnë disa llojet të ndryshme të bukurisë, e gjitha janë të bukurat në të njëjtën kohë, pa pas nevojë tjetra të jetë më pak e bukur ose më shumë e bukur se tjetra. Mirpo në këto rastet kur filteret po promovohen shumë, unë si kur e shikoj me syrin e një studiuses të psikoterapisë, të shkencave sociale, e shoh që kjo nuk është ide e buruar nga gjinia femërore. Nuk mundet jetë, është diçka shumë armiqësore e shëndetit mendor tek femrat. Nga që para mendoni, është një shablon, një fotografi e cila të tregohet, edhe thot, ti që të jesh e pranuar socialisht, duhet të dukesh si kjo. Ama ti nuk po dukesh bashkë si kjo. E tash i gjithë universet bën shtypje, edhe pastaj fillon intervenim, fillimisht si pas gjitha ulumtimeve, intervenimet më të shpeshta janë intervenimet në hunë, si pas disa ulumtimeve në vitin 2021, mbi 18 milion femra kanë bë intervenime plastike, që është një numër shumë i madh, unë mendoj që tash në vitin 2024 numri është ende më i madh, edhe çmimet e këtyre intervenimeve janë duke u shkuar, duke u bë vazhdimisht më të qasme dhe më të qasme. Unë nuk është që kam diçka kundërt ndaj intervenimeve plastike. Mundesh më bë, mirëpo nëse e bën vetëm për me qenë pak më e lumtur ose pak diçka, nëse kjo ishte me qenë kështu, ndoshta ishte me qenë më mirë. Ama jo me kushtin që nëse kjo është kështu vetëm unë jam mirë. Nëse kjo është ashtu, unë nuk jam mirë. Edhe për makiazhin e njëjta. Nëse mundesh me dal jashtë pa makiazh, mirëpo vendos me vendu makiazh, është në rregull. Ama nëse unë si femër nuk mundem me paramendu vetën me dal jashtë pa makiazh, kjo është një pikpyetje shumë e madhe. Edhe nuk duhet të orientohemi tek dyqanet e makiazhit ose në këto qendrat për intervenime, por në psikoterapist. Pas që u bë varësia, të stigmatizon jetë. Po, si, është varësia, dhe varësia për makiazh ketë drejtë që mardit. Edhe varësia për makiazh në fakt është varësi. Një në përshkrimi ka qenë atë depresioni post-diplomek, që më ka bu shumë përshtypje, për shkak që e kum vrejtë dhe vetë, kum posë ndjenja dhe ju të mira, mas përfundimit bachelorit po atë masterit, dhe mas përfundimit studimeve. Qka është kë depresion, dhe pse vjen? Mas një periullë shumë të lunë të rënjit, ku e kemë rrinjë që ato që ke studiu kotër e se 5 vjetë për to. Pikrisht me këtë, pse e lidhë lumë të rinë me studimet, e pasaj studimet mbarojnë, e thëmë, okej, okay, studimet mbarojnë, qka tash, qka mi supozumë, unë më bërë me jetën teme? Qka pas, e fillojnë ato krizet eksistenciale me ndërtimin e një identiteti jashtë studentit. Unë tash më nuk jam studente, kush jam unë tash? Kjo motivimi edhe inspirimi për me bë këtë hulumtim edhe me publiku shkrimin autentik, ishte pikrisht nga ana studentve. Unë punoj dhe si asistente universitare, edhe vetë, para, unë kam studiu jashtë shtetit, edhe i kam rritë shumë studimet në kokën time, si jo kam dhënë shumë vlerë, shumë rëndësi, i kam shenjë të zu shumë në kokën time, e pas të oke okay, pëmbaron periudha i studimeve, e tash unë kam u këthy prap në Shkupë, në vendin ku jetoj, edhe çka kam e bë? Çka kam e bë tash unë? Qaq shumë dhash effort, qaq dhash mund, qaq shumë dhash energji në këto studime, e tash këto studime pëmbarojnë. E tash unë çka kam e bë me jetën? E njëjtën e kam vrejt pasaj e të shumë student. Mbri në vitin e fundit të studimeve, edhe janë krejt në regull, pak para diplomimit, fillon ai ankthi, fillon ai stresi, fillon ai kriza eksistenciale, a kam mujt me gjetë punë, ku kam e mujt me gjetë punë, a kam ja vleta e qka kam e punu, a kam e bo në pare. Krejt janë këto disa pytje të cilët shkaktojnë në prishje, shkatrim, ngacmim të baraspeshës të homeostazis, asë baraspeshës trupore, se vazhdimisht jenë në ankth, e me disë ankthit edhe realitetit. Realitetin një okej, okay, ta shohë se ku të orientohem tash, ama jo angti, jo, kur s'kime mujtë me gjithë punë. Edhe kret të janë disa provokime, kisha me thonë, disa kurthe të cilet, asesi ato cilet janë
në prag të studimeve nuk duhet me ra peng në to. Ndoshta këtu hyn edhe lund në rol shumë faktori i besimit. Pa marrë parasysh se çka besojmë, ai besojmë Zotit, nënës natyrë, universit, besimi në karma, që unë nëse jap diçka universit, universi ka më kthy më të njëjtën. Nëse unë po jap efort për me ndërtu një identitet profesional të bukur të jamen, nëse unë për vërgadina profesionalisht, pa dyshim që edhe universi ose jeta neve ka më në dhënë, që kam bim një teritor, një aren, një vend në të cilën ne kemi më mbujt me kontribu, edhe pasta i marë frytet ati kontributit. Është mirë me besu për gjendjen emocionale. Pa dyshim, në çka do kohë. Mbi natyrshëm. Për shkak që besimi na ofron atë ndjenjen e përkatëshmërisë. Në momentin kur ne nuk ndjehemi që përkasim askund, fillojnë trubullira të mëdha dhe çrregullime të mëdha të shëndetit mendor. Ama kur unë mendoj që unë përkas dikon, atëherë kjo ka më mëshiru mu, kjo ka më bë mu ndje më mirë, edhe kjo ka më lyjt rol shumë të madhë në stabilitetin e mendor timin. Vetëvrasjet i përmenim herët që janë sidomos verës ështëu numri e tyre, Çka janë cilët janë faktorë që qënë deri të vetëvrasja. Pasi që një fenomen është njerë që janë të posër dhe të përmbushur materialisht, jetojnë një jetë pikrisht luksë me veturat mira, me jetë mirë e tjere, pikrisht janë ata që bëjnë vetëvrasje. Çka i qënë deri të kjo pikë? Ka faktor të shumët, që e kemi në kuptimin këtu e punon dikme në shpejtë dhe sa kemi diskutu kohë në fundit për kohë shumë që kurt, ka pas shumë raste të në nshkup të tentativeve për vetëvrasje të vetëvrasjeve të kryme me sukses. Se po të ndërprej, që ka ke interesant të shkrimi të se tentime ma shumë bojnë femrat, po vetëvrasje bojnë ma shumë meshkut. Një farë pasigurie për më vetëvro, kështu për i vërë. Kjo, prej disa të rëticienve, kështu patriark, dhe ke që femrat nuk mundën me pas suksese në tentative në vetëvrasje, janë qatë shumë të pas suksesme, sa që edhe këtu s'mundën me pas sukses. Pak hajgare, pak shaka. Tentativa për vetëvrasje si fenomen, edhe vetëvrasja si fenomen, janë probleme shumë të mdhaja të shëndetit global publik. Në gjithë botën, prej moshës 19 dhe në moshën 25 vjet, është arsyeja e dytë e më e madhe e vdekjeve. Pra prej moshës 19 dhe 25 vjet, më së shumti të ri, e dytë arsyeja është vetëvrasja. Në çdo 40 sekonda kryet një vetëvrasje, në çdo 3 sekonda tentohet një vetëvrasje. Edhe kjo është një arenë studimi e shumë psikiatrëve, shumë psikologëve, shumë sociologëve, shumë artistëve, bile edhe Kafka në mitin e Sizifit të thot si Kamia, po, Kamia e thot për si problemi i vetëm filozofik. Thonë, asgjë tjetër nuk ka rëndësi më shumë se jeta jeme. Gjithçka me të pavlerë, çdo problem me të pavlerë në krasim me jetën teme. E çka po ndodhë tash që une vetë vetës teme po jam marë jetën? Jam problemet të shumë ta, une kisha dasht mi grumbullu në tre grupe faktoriale. E para është njerëzit kryn vetëvrasje kur kanë në sëmundje fizike. Në momentin kur përshemë shifet edhe shumë pacienta me kancer. Balafaqon me kancerin. E konceptuin si të pashërushme. Fillojnë mësë me dhanë kuptim jetës, qka ka vlerë tash jeta, kush jam unë, pse jam unë, pse kam lindë. Më mirë unë për ja vetës fund, se sa të shkoj duke u zhagita, duke u dal nga dal, duke hjek, duke u maltretu. Së mundjet fizike pra mundet me qenë arsye që disa persona kryen vetëvrasje. E dyta çrregullimet psiqike, personat cilët janë të diagnostifikum me skizofreni, me bipolaritet, me çrregullime tjera, janë të prirur që t'japin fund jetës e tyre nga humbje balancit të realitetit edhe të mos realitetit. Kur janë në mani njerëzit, pra në hip, kështu, kur kanë energji shumë më shumë se sa normalja, hynë në mani edhe aty din shumë shpesh të kryjnë vetëvrasje. Edhe treta, paradoksalisht, nuk thamë varfërimit, po thamë alkoolizmi. Njerëzit të cilët janë të varur nga alkoolizmi, atë shumë ju vjen gërdipë nga vetja, sa që vendosin që vendimi më i mirë i tyre të jetë vetëvrasja. Nga përvoja jam e si psikoterapist, kam vrejtë që shumë njerëz edhe nuk mundet me kryen batime ato se qysh mundet një njeri mja marrë jetën vetit vetë.
është, suicidi është real. Mase po folim në kuadër të shëndetit publik global, do të thënë është diçka shumë reale, edhe njerëzit arrin me një pikë ku nuk munden me imagjinu më veten në të nesërmen, nuk munden me imagjinu një përmirësim në jetën e vet, nuk munden me ndru. Andrat janë një litar shumë i rëndësishëm për me vazhdu jetën. Pa marë prasysh sa real ose jo reale janë. Në momentin kur ne kemi vullnet për me ndru, kjo e prevenon suicidin në grada shumë të madhe. Ta shkëthemi të kjo qështja e luksit. Faktori material nuk është edhe shumë determinant në kënaqësinë me jetën, po si pas gjitha studimeve, të qenurit në kushtet e mira materiale ndihmon shumë, deri me një pik ku përmbushen nevoja tona për jetë. Mirë po, kur përmbushen nevoja tona për jetë, ushqim, pije, vend banim, një pushim, pas kësaj pike mon nuk lun, nuk ka korelacion pozitiv, shkon edhe bie, ose nuk lun as pak rol, ose fillon me lujt rol negativ, shkak që okay, unë tash i kam gjithë në plombë në dorës, edhe qka, a që kjo koka, jeta nuk pas ka sens atar. Edhe fillon parja mu përdor për eksperiencat të ndryshme të cilat dërgojnë në gjana jo të kanqme, eksperiencat të kanqme. Një prej arsye që e kum ledzu ma aret është që personi që të nëtën me bo vetëvrosje, për mes vetëvrosjes ti donë me i denu në është a familjor të dhe mishtë, një farmë lejfi që e ka posë këndër tyne, tash po do me i dëmtu për mes vrosjes vetë me një farfurme që jetëni tash pa mua. Pa, kjo zakonisht do të femrat e të adoleshentë. Si unë po japë fund jetës teme për më dënu ty. Unë e di që kam e vdek, unë kam e vdek, ama të gjithë jetën kime vujtë. Edhe kjo në do zakonisht të adoleshentë kur dojnë prinderve mi u hakmar, e të femrat kur dojnë mi u hakmar partnerve. Po, e po dalë të angthi, stresi, depresion që veç përmenim dhe i tash. A lunë rol o dënëja këtu për një që një person është angthios dhe me thonë ose i stresum ma shumë se dikush tjetër. Dhe me thonë për marrë një rast hipotetik, nëse është një ngjarje njëjtë, shumë ma shumë kam stres unë për qatë ngjarje se sa ju. Qka lunë rol që të? A është o dënëja fakturët për jendë gjëshrit e tjere tjere? Angthia dhe depresioni po, munden deri me një dozë minimale me qenë genetike, mirë po tash në psikologjinë e kemi një nocion 3, e cilë është shumë i famshëm epigenetik. Nuk është genetik, ama transferohet prej brezit në brez. Pra është sjellje e mësuar. Nëse mami jem ka qenë edhe është tip anksios, probabiliteti që unë të jem anksios është shumë e lartë nëse mami jem nuk ishte me qenë anksioze, pse se është sjellje e mësuar. Unë atë kam pa edhe atë di. Ne jemi të prirur, njeri formohet duke pa, duke emitu. Fëmija mëson duke pa model. Si pas bandurës, është mësimi social, ku dëshmohet me krejt studimet që fëmiju mëson duke marë model, duke emitu. Nëse prindi jon është person më me stres, më me anksios, e ne vazhdimisht rritemi me vazhdimisht të trigirum, vazhdimisht të nxirtur, të stresuar, atër ajo është ka e dim edhe atë kemi me vazhdu, zingjiren. Pra, ekzistojnë disa zingjirë kështu transgeneral. Nëse ai zingjir është imbushur më angst, edhe ne kemi me pas angst. Nëse ai zingjir është më i qet, edhe ne kemi me pas qet. Mirë po, a është e mundur që ne ti thejmë ato zingjir transgeneral? Po, është. Nëse mami jem ka qenë me angst, edhe nga ka rrit neve më angst, edhe ne, unë jam me angst, mirë po unë arri me një pik në jetën teme, ku e shoqë që unë qenë kem person angstios. Atër unë e punoj me angstin tem, mësona me menagju me angstin, i haroj disa sjelje, edhe i mësoj disa sjelje tjera prej fillimi, edhe pas të e unë fëmijës tim, ja përqoj një shablon pa stres edhe pa angst, ose me dosë shumë të minimalizuar të angthit e të stresit, edhe këputët zingjiri, fillon një zingjir tjetër më i shëndetshëm. Po, e përmend deformimin e personalitetit. Si pas Freudit, moshat 0 dhe 6 vjet, është faza ku veç formuhet personaliteti. So, është e qëndrushme kjo teori e ti, edhe nëse është e qëndrushme, që është do të me reagu për endrit ka shifmis dvogël, cilë është mjëra ma e mirë me i rritë ata. A bën bas e Freudit, bën pas e Freudit, shkak që Freud me gjitha mangësit në teorinë e tij, me gjitha kritikat të cilët i plasohen aty për teorinë e psikanalizës, si i themi ne,
bombast madhe dhe ka shënu një temel në paraqitjen e psikoterapisë, të personalitetit të njeriut, me teorinë e tij për idin, egon, superegon, pastaj edhe të nënvedijes e të vedijes, është i pari i cili e ka promovu fjalën nënvedija, tash në psikologji punojmë shumë me të. Mosha 0 deri në 6 vjet, e para 0 deri në 3 vjet, pastaj 3 deri në 6 vjet janë mosha kyçe ku neve na formohet personaliteti. Një proverb afrikan e thot ne e shikojmë, e shohim qiellin një herë në fëmijëri, edhe pastaj çdo herë qielli do të jetë i njëjtë. Edhe në aspektin e fonetik, fëmiu 70% ose 80% të fjalëve i mëson derisa është në moshën 3 vjet, deri në 3 vjet. Pra, nëse me fusnot të jap një info, për shembull nëse prindi është më i arsimuar, atëherë edhe fëmia automatikisht do e fillon jetën më i avantazhuar. Nga që do dëgjon më shumë fjale, do të sheh, do të dëshmon më shumë fjalë, më shumë gjeste, më shumë përgatitshmëri, e do të jetë më i përgatitur për një jetë. Nëse ka nevojë e si informat e tillë. Si ishte e tash... Qysh është njëra më e mirë? Qysh është më e mirë? Duke qenë modeli mirë. Prej trashëgimtarve të Freudit, psikopediatri edhe psikanalisti, të them psikoterapisti britanes, Winnicott, a i thot e kritikon Freudin për disa dezavantajë dhe gabime në teorinë e ti, mirë po edhe i merë për bazë, sidomos atë relacionin nën ose kujdestare dhe fëmi. Nga që lidhja që kujdestari nën ose kujdestari e ka me fëmin, e determinon shumë stilin e atashimit të fëmijës, edhe pastaj këndvështrimin e fëmijës ndaj botës. Nëse kujdestari ose nëna ja plotëson nevojat fizike dhe emocionale fëmijës, fëmija do të shikon vetën, nënën edhe botën, nënën ose kujdestarin, se diçka të mirë. Mirë po nëse nënën ose kujdestarin nuk ja plotëson fëmijës nevojat fizike ose nevojat emocionale, fëmija nënën vazhdon me e pasi të mirë, nga që nënën është e mirë absolute. Ja përmbush nevojat, nuk ka ashtu luksi që nënën atë jetë e keqe, nuk ka kritik këtu. Çka do të ndodhë, do të ashe vetën edhe botën si një vend jo i sigurt, si një vend jo i mirë, edhe pasaj gjatë gjithë jetës do të ketë vështirësi në lokimin e vetës në disa rrafshe. Pra, cila është nana perfekte ose kujdestaria perfekte ose stili prindërimit perfekt? Stili prindërimit perfekt është ai prindërim që e din që nuk është perfekt. Nana ose kujdestaria më e mirë është e nana e cila është mjaftueshmërisht e mirë, edhe e din që është mjaftueshmërisht e mirë, që din me kërku falje. Sidomos tek adoleshentët ku përfundon më fëmiria, edhe tash nevoja e modelit, nevoja marrjes e modelit, largohet fokusin nga prindi edhe përqendrohet fokusi tek shoqëria, tek shokët, shoqat, te dikush në media, te dikush jashtë shtëpisë. E në këtë raste, nëse nana ose kujdestari, familja, të gjithë ato kanë qenë më liberal, më demokratik në edukimin e fëmijës, edhe vazhdimisht ja kanë lanë një derë për gabim, ja kanë lanë një derë për të kërku falje ato, se ne me kërkim falje ndaj fëmijëve, ja mësojmë edhe fëmijëve të kërkuarit falje të shëndetshme. E kjo e hap një derë që fëmija vazhdimisht të kthehet në shtëpi. E din që unë edhe nëse bëj një gabim, e kam lirinë t'ia tregoj prindit, nuk do të ndëshkohem për këtë, do të edukohem. A në momentin kur kjo derë mbyllet, atëherë fëmija vazhdon që të kërkon një rol model jashtë, a rol modelet jashtë e dim që nëherë mundën me qenë shumë të rrezikshëm, edhe shumë damshëm, edhe pastaj do të konstruktohet një... Nëse fëmija është i zhurmshëm, ose i bënd, do më thonë, halitët që i thujmë popull. Që është njëra më e mirë për menol, ose që shumë prind që i denojnë qoftë në me dhunë fizike, qoftë tjerë duke i mbyllë në përdhoma, etjere. Ako në mënyrë efektive që me ndalu edhe me pos një farë kontroli pak ma shumë bi fëmijën? Ardit kjo shumë pytje pragmatike. A ka, është një teoreticien edhe psikolog Skinner, edhe ai thotë si mi eduku fëmit edukon me dënim edhe me miratim. Dënimi në këtë rasë e përmende dhunën fizike ose mbyllje në tërë është shumë e dekurajume. Nga që
nuk është prej natyrshmëri se njerit të merdhun. Anë, shumë gabim majone shqiptar që kemi qyteki ka dalë prej gjenetit, nuk ekziston një gjë e tillë. Përderi sa është diçka e keqe dhe shkakton dhimbje, nuk është e mirë. Çka duhet me miratu pra te fëmia? Truni i fëmijës funksionon me miratim. Edhe në momentin kur fëmia halitet ose bën një dëm, ama ne si prind e qortojmë, kjo është miratim për atë. Nëse i bërtet është miratim, nëse jam shon është miratim. Prap ka më vesh du me ba. Mirë, po në momentin kur ti aspak nuk e miraton, fëmija nuk e di, e derdh këtë gotën, e ti nuk e shë aspak. Fëmija thot, unë nuk qenë kam i pam në këtë. Non, edhe nëse e derdhi une, askush nuk pas ka më dhamë vëmendje, askush nuk pas ka më pa, kështu nuk pas në dobi nëse unë e derdhi këtë. Ama në momentin kur ti i bërtet, thot, unë pas në dobi, unë po marrë vëmendje që pe derdhi, edhe vazhdon me derdh, vazhdon me bëzhurm, vazhdon me bëdi qka. Pra, ato sjellje të cilet ne i dëshirojmë i pa të fëmit, kemi mi miratu. Verbalisht, me ndonjë dhurat, me ndonjë fjalë të bukur, verbale. Në rastet të cilet ne nuk i pëlqejmë sjelljet, nuk kemi pa as pak. Njëherë nuk ja shet, dyherë nuk ja shet, të tretën herë, fëmija nuk ka më përsërit atë veprim. Pra, gjithçka është qelësi i menaxhimit me belat, me llastimet, me këto halitmet e fëmijëve, është miratimi. Çka don me pa te fëmija, miratoje. Çka nuk don me pa, mos e mirato. Pra, qortimi, bërtitja është miratim në trunin e fëmijës. Te oratoria dhe te vetbesimi i fëmijës, a lun rol domethën për prindrit, prindërimin me ushën 0 deri në 6, deri në 6 vjet, pasi që e kompozi praktik që në zonat urbane, fëmijët janë shumë oratorë dhe janë më të shlirshëm kështu. Ndërsa zonat rurale, në zonat të mbyllura, ku sidomos jetojnë bashkësi familjare, fëmijët nuk janë as orator, kanë bilbzime edhe nuk nuk janë as shlirshëm me kërku diçka çka ata dëshirojnë. Prap kjo rrumbullaksohet krejt te stili i prindrimit. Prindërit duhen me qenë shumë të hapur ndaj gabimeve të fëmijëve. Fëmijët në momentin kur fillojnë me ecë, e bajnë hapin e parë, nëse ti i kritikon edhe i qesh, fëmijët nuk kanë më guxim me bë hapin e dytë. Edhe procesi i mësimit të ecjes shumë ka mund ngadalcu. Shembull tjetër i cili është shumë i kapshëm me edukimin e tualetit. Nëse qortohet fëmija gjatë mësimit të edukimit të tualetit, edhe do ta mëson shumë nga dalë, mirë po edhe kjo do t'i le pasoja jetësore në shëndetin mendor. A në momentin kur fëmija nuk kritikohet, edhe lihet i hapur për me bë gabim, do t'i mundëson që fëmija tjetë më shumë vetbesim, nga që nuk ekziston njëri i pagabushëm. Ne gjithë jemi të gabum, edhe mendoj, unë bire shumë shpeshe promovoj edhe në rjetët sociale, në bisedat me shoqëri, kusuret, kusuret, kusuret. Ajo që ka neve në bën autentik, edhe që ka më bën mu, si sumeja, janë gabimet e mija, nga që diçka që është perfekcion është shablon, është e njëjtë, është standard për të gjithë. Çka është perfekcion, edhe për mua është perfekcion, edhe për juve është perfekcion. Ama ajo që kam bën mua është kusuri i cili është vetëm për mua, autentik për mua. E ndonjëherë paketën e kemi kështu, padyshim që ne do të tentojmë që të zhvillojmë ato, ama edhe vetë tentativa për mi zhvillu është bukurinë vetë, është tentativa vetëm e jam jo në tentoj në mënyrë ndryshe, jo në mënyrë ndryshe. Pra në momentin kur prindrit i lejojnë fëmijët që të bëjnë gabim, edhe nuk i kritikojnë shumë në gabime, qoftë verbalisht, qoftë edhe fizikisht, fëmijët do të jenë shumë të hapur, shumë të qetë, edhe shumë të prirur, edhe për të mësuar më shpejt, edhe për të qenë orator më të mirë, edhe për të qenë profesionist më të mirë. Po ta bëja një pyetje të fundit, pasi që jemi vesh në fund, ke kjo gaslighting, një shkrim që lexova që është manipulimi psikologjik, e që nuk më lexon gjuhën shqipe shumë shkrime të lloj tillë. Apo na sqaron pak se çka është ky manipulimi psikologjik? Gaslight, fjala termi, buron prej një film në viteve 60 ose 70, një film në Hollywood i cili është incizu, gjerman nëse nuk e gaboj, Gaslight. Çka ka qenë storje e filmit? Një qift i martuar, buri ka dash që ta qmend gruën e ti, edhe ka fillu lambat dal nga dal t'i fik. Do njeri fik, do njeri kat, edhe kur indes, edhe kur bashkëshortja i ka thënë, ej, lambat nuk janë të punu, e ka thënë, a qysh nuk janë të punu lambat ti, e që mendu se lambat janë kallë këshyre që këshyre ndezja. Edhe dal nga dal ka fillu që të manipulon
me vedien e bashkëshortes. Prej këtu, prej nga ky film, merret nocioni edhe përdoret për manipulimin psikologjik. Çka është gaslight? Është dhunë psikologjike në fakt, është manipulim psikologjik shumë i brisht, pse nga që nuk ta shkatron shëndetin mendor direkt, mirë po duhet ngry, dalë nga dalë, derisa prishet vedia e viktimës. Kur viktima më nuk e din ashtë në realitet, ose është diku në imaginat. Pra, si që ta është manipulim psikologjik, edhe akcenti i gaslighterit është mbi reagimin e viktimës. Pra, ju mund të një tash të më ofendoni shumë diçka, të më pështroni shumë diçka, në momentin kur unë do të reagoj, ju do të manipuloni që unë të haroj fjallën, gjestin, veprimin e juve, të koncentroni në reagimin tim. Edhe këto është diçka po, gjithë çka në jetë janë ligje fizike, ku ndodh veprimi edhe pastaj reagimi. E gaslight është i shkon kundër ligjeve të fizikës. Nuk shihet veprimi, mirë po shihet vetëm reagimi. Edhe nëpërmjet reagimit, dal nga dal manipulohet që viktima të ketë dyshime të shumta në shëndetin e vetë mendor, në perceptimin të veta, në ndjenjen e realitetit të vetë, në mjaftueshmërinë e vetë. Vazhdimisht fillon me pa veten si jo mjaftueshmërisht e mirë. E para mendoj është një proces shumë i gjatë. Vazhdimisht të shifë që lampat janë duke u fikë. Askush nuk e meriton që të jeton apo në atë dyshimin e fikjes së lampave të vedijes. Unë nuk e meriton lampat e vedijes time të fiken. Mirë po në momentin kur karshime ekziston një partner, zakonisht partner manipulativ, mirë po mund të jenë edhe pronar manipulativ në vendin e punës, mund të jenë edhe pronar manipulativ në sektore ndryshme ku punojmë, prindi mund tjetë gaslighter. Në thë lidhët edhe me autoritetin. Lidhët, pa dyshim që lidhët me autoritetin, për këçka qëlimi i shkrimit ke, do njerën nuk mundemi të japim fund një martesi me një manipulator, nuk mundemi të japim fund një vendit të punës, një lidhje profesionale me manipulator, është me rëndësi jetësora ma të dim që ne jemi prej gaslightit. Nëse vazhdimisht neve dikush na bën të ndjehemi të pamjaftueshëm edhe na bën mi pyetjet po pse unë, pse vazhdimisht unë, pse unë kur s'po muj me bë, pse unë kur nuk po arrij me pas sukses, pse unë kur nuk po muj me ta bë çefin, pse unë kur s'po arrij, gjitha këto janë pyetje që ndoshta duhet reflektorin me këty edhe ka ana tjetër, jo vetëm nga vete. Se qëllimi kryesor i një gaslighteri apo manipuluesi është që me zhduk atë reflektorin nga vetja edhe me këthin nga viktima. Ti ke fajet, për gjithë shka që ndodhë, ti ke fajet. A, nuk mundet faj kur nuk është vetëm i një anshëm, fajet gjithë arë është i dy anshëm. Për gjithë shka që ndodhë në jetë, gjithë relacion dërë njërzor, fajet është i dy anshëm. Nuk mundet jetë absolut tek një në spaq. Që të mos mes bërqë, e përmenën fillim dhunën familje, shkurtimisht cilët janë faktorë që quen deri të dhunën familje për shkak që në Kosovë, kena shumë vrosje ta që bënë që do mësë grove, dvojzo, po ka ndodhë dhe të nëna, do më hoshë gjinja femrore që e pësën ma shumë. Cilët janë faktorë që quen deri të që kjo dhunë? Globalisht, një prej 5 femrave në botë është prej e viktime e dhunës në familje. Arditu në mendoj që kure diskutojmë dhune në familje, shkak që jemi në shoqëri patriarkale, edhe ndoshta pse në media kanë qenë të zhurmshëm disa persona që nuk janë shumë kompetente, nuk shihen me sy shumë të bukur dhe admirues nga ana e shoqërisë, dhune në familje është stigmatizuar shumë. Pra, si fenomen po ekziston, vazhdimisht ne jemi duke pas viktima, bilebilu një mësë operator edhe i dhunës në familje në Macedoni, ta është javën e kalume, kishmi edhe ne i trajtuam operatorët në Kosovë. Ta është do të hapet edhe SOS linja për intervenim të dhunës, viktimave të dhunës në familje në Kosovë. Ta është që ka ndohë këtu? Shkak që njerëzit jo kompetent po flasin për dhunën në familje, po vëndohet me njerë një stik, një barierë, për mësë mu diskutu edhe për mu keq interpretu dhuna në familje. Ama ekziston. E çka është tash kur e marim, ne si popull pak dim të jemi analfabet funksional, folim për një term, ama nuk e dim kuptimin atë termi. Kur është dhuna në familje, tem diskutime, duhet ta diskutojmë se çka është dhuna e çka është familja.
Familia është vendi ku njeri është i prirur që të gjenë përehje edhe paqe. Dhuna është gjithçka, çdo veprim ose sjellje fizike ose psiqike që e prish prehrjen ose paqen. Pra paramendo në vendin ku ne jemi të supozuar me gjetë prehrje dhe paqe, po na prishet prehrja e paqja. Për gjim të kundërtën. Paramendoni me shëndetin mendor mbrenda çfarë trazira përjetojmë, ndjenja e turpit. Turpi nuk është një ndjenjë e cila është në natyrë, në tërshmëri njerëzore. Është një ndjenjë e cila socialisht mësohet. Neve shoqëria na mëson me pas turp. Nuk është një ndjenjë e cila është në natyrshmërinë tonë. E tash, unë po përjetoj dhunë në familje, ama tash unë nëse e denoncoj ose i tregoj dikujt ose kërkoj ndihmë profesionale, unë kam u kanë ajo fajtorje. Zakonisht ashtu ndodh, është dhe black sheep i thuhet në terminologjin profesionale, personi i cili vendos që ti then ato që regulirat ose disfunksioni në familje, që the black sheep, se te ajo po plas, ose te ajo po plas, po vendos mi denoncu, e pasaj po stigmatizohet, se ti e largove, humbe, e theve intimitetin e familjes. Ama këtu kjo duhet të diskutohet shumë mirë se apo thejt intimiteti i familjes në rastet kur denoncohet edhe kërkohet një ndihmë profesionale, ose po tregohet vullneti, dëshira dhe fuqia për ta shëru dhunën që dhuna pastaj mës të transmitohet prej një gjenerate në një gjenerat tjetër. Fëmijët të cilët kanë pa dhunë në familje janë shumë të prirur që ta perceptojnë dhunën si diçka normale. Janë shumë të prirur që ta zgjedhin një partner abuziv. Bilon e fuqishëm edhe apeloj që të ndërohet fjala dhunë me fjalën abuzim, nga që fjala dhunë është kur është diçka fizike. Nëse ka plag në trupin tim, kjo është dhunë fizike, edhe shumë letë detektohet. Mirë po, dhuna e vërtet është e dhunë e cila nuk mund të dëshmohet nga asnjë gjyqtar ose nga një polic. A e dhuna psikologjike e cila neve na shkatron. Edhe dhuna psikologjike është shoqëruese në fakt edhe çdo dhunës fizike, se s'mund të ketë rrahje pa pas fillimisht ndonjë fjalë të keqe ose ndonjë trajtim të keq që neve ka mund na shkatru shëndetin tonë mendor, pastaj dhuna ekonomike një shoqërohet me dhunën psikologjike. Pra unë apeloj që familja është vend ku duhet mu gjetë prehje. Familja është një vend ku duhet mu konstruktu në mënyrë shumë të shëndetshme shëndeti mendor. Ajo se kush jemi, vlerat, virtytet, parimet, e mos të shfrytëzohet disa shablone të gabuara që neve fatkeqësisht të na largojnë nga familja. Kur është diçka e keqe, ne instinktivisht largohemi prej saj, qofte edhe familja. Ama në momentin kur promovohet që familja të jetë në vend për mujtë prehje, me gjitha kusuret e saj, se nuk ekziston familje perfekte, pa gabime, po kur dihet mu kërku falje, kur dihet mu diskutu disa gjana, kur dihet mu balafaqu me disa gjana, atër familja do tjetë një vend shumë më ngrohtë edhe shumë më i mirë, ku ne do të ikim aty. Ta ishte një shembull do të jap nga që unë, edhe ne këtu i takojmë fejs islame dhe jetojmë lartë poshtë nga disa parime, të këti religioni, më pëlqeu shumë një hoq turk, e tha një shembull shumë të bukur, që mu vazhdimisht më le për shtypje dhe kur bje fjala për me dhanë shembuj të tilë, të familje se jap shembuj në ti. Thot në momentin kur nuk mundet mu gjetë pace në familje, në shtëpe, në gjami më tardë dhe Gjibrili është e kotë. Kjo fjali, sa do që është e thjesht, mu si profesionistë e shëndetit mendor, më flet shumë, më flet me volume, shkak që nëse paqja, nëse gjetja modelit nuk është në shtëpi, jashtë diku në shoqëri, sa do që mirë tjetë, ne nuk mund të jemi në paqje. Pra nëse mbrendia jeme është kaos, unë në gjdo ambient, ku do të shkoj, do të shëndroj në kaos. Pra për këtë shkak familja shumë e shenjtë, familja është me shumë rëndësi e ne mos ta lejojmë që në këtë vend të shejt të ketë dhunë. Nëse ka dhunë, ta denoncojmë, të kërkojmë një ndihmë profesionale nga psikolog, psikoterapist që ta shërojmë, që të miremi matë në forma konstruktive. Kjo është. Me ja falënderoj shumë që ishe në studio. Mendoj që na elaborove temat ndryshme. Falënderoj.
E po besoj që kena kalu mirë. Ishte kënaqësi, kthyem pak prej një teme në një temë tjetër, po mendoj që i prekëm disa pika të rëndësishme që ndoshta do t'i kryjm punë, do t'i ndihmojnë dikujt për orientim. Ne dham pra disa referenca për orientim, ato të cilët kanë interes për tematika të cilët i diskutum, mund të kapen edhe të vazhdojnë. Mësoj që kam e kone të dobishme, falinderit. Falinderit gjithashtë. Shikus të ndëruar, ishim këtu me psikologën Sumeja Ramadani, me cilën biseduam për dhunën familje, llojet e depresionit, mënyrën më të shëndeshme dhe më të mirë për me rritë fëmijët e temat të tjera të ngjashme. Deri javën tjetër, mirë mbetëshi.